Arkeolog shqiptar dhe zviceran ka nisur ekspeditën në lind të Pogradecit për zbulimin e vendbanimit të palafitit. Ky është një bashkëpunim i Institutit të Arkeologjisë me Universitetin e Bernës në Zvicër, të cilët po zbatojnë projektin Lind 3 për gërmimet në bregun e Liçenit pas zbulimit të vendbanimit në ujë. Breg Liçeni i Pogradecit është një zonë, pra do më thonë, është një liqeni cili ka një potencial shumë të lartë arkeologjik. Ne përveç këti vëndbanimi, kemi zbuluar dhe dy vëndbanimet të tjera. Është një që i përket paka shumë tjetë moshatar me lintreshi, është linë njëshi, dhe kemi edhe një vëndbanim tjetër i cili përket bronzit të vonë. Janë të dy vëndbanime që nuk ishin zbuluar më përpara, kanë një potencialitet të lartë, ne edhe të këto dy sajtet e tjera kemi bërë diagnostikimin. Ndërkohë ne kur punojmë në Breg Liçen, marim dhe informacione përsa i përket vendbanimeve në tokë të dhenat të cilat paka shumë kanë relacione me bregun e Liçenit. Vendbanimi ka ekzistuar 7500 vite më parë dhe zbulimet në këtë fazë, than arkeologët, janë premtuese për të rindërtuar mënyrën se si kanë jetuar banorët e asaj periudhe. Jemi duke përcaktuar paka shumë atë që na doli nga viti kaluar për të identifikuar shtrirjen e këtij vendbanimi në tokë. Gjithashtu ka dhe një hipotezë të cilën mendojmë ta ndjekim dhe ta shohim, do ta vërtetojmë dot, të një faze të parë e cila vendbanimi ose kjo fazë ka qenë në tokë dhe pastaj në një moment tjetër kanë vendosur që të vazhdojnë me ndërtimet në Liçen, në Breg Liçenor. Me zbulimin e këtij vendbanimi, arkeologët synojnë të krahasojnë dhe të zgjerojnë rezultatet që kanë arritur më parë në pjesën maqedonase, duke zbuluar se si ka vijuar të shtrihet ky vendbanim drejt bregut të Liçenit për të arritur rindërtimi i palafitit në një rreze prej 30 km.